Definicioni i imanit dhe a quat musliman një person i cili zbën as pak veprat mira, thot vetëm besoj. Përkufizimi i imanit të ehlisuneti është të besosh me zemër, të deklarosh me gojë dhe të avërtetosh çfarë ke në zemër dhe në gojë me vepra në gjymtyrë. Ky është përkufizimi i plot i imanit. Qëse njëri thotë unë besoj, po zbëj veprat mira. A mund të quhet ky njëri besimtar apo jo? Qëse njëri është besimtar në të vërtet, duhet që këtë besim të avërtetoj. Dhe si vërtetohet besimi duke bërë veprat mira? Po ky që thotë besoj, vetëm besoj dhe zbëj veprat mira. Kur themi ne zbëm veprat mira, a ka thonë fjalën la ilaha illallah? Fjala la ilaha illallah është vepër e mirë. A thot subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu ekber. Pra ne nuk do të kuptojmë fjalën vepër e mirë vetëm faljen e namazit. Mund të jetë vepër e mirë për atë falja e bajramit. Mund të jetë vepër e mirë për atë dhënia e sadakas. Pra koncepti amel është i gjerë shumë, nuk është vetëm tek namazi. Namazi është puna më e rëndësishme që bën muslimani, por edhe dhikri, leximi i Kuranit, istighfari, thënia subhanallah, thënia alhamdulillah, thënia Allahu Akbar, falja e xhumas, falja e bajramit, agjërimi i Ramazanit, kujdesi për jetimin, kujdesi për njerëzit nevojë, gjitha këto konsiderohen ndër veprat e mira.